Baletin kontemporan Viceversa do të vihet në skenën e Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit në datat 3 dhe 4 tetor. Baleti vjen në koreografinë e koreografit Julin Dervishi, i cili së bashku me balerinët e trupës së baletit premton një natë magjike. Viceversa eksploron dinamikat e zbulimit të vetes në lidhje me të tjerët dhe shërben si një reflektim prekës mbi kompleksitetin e marrëdhënieve njerëzore. Viceversa është Osana Sjeltas në Shqip. Është një balet rreth njohjes së vetvetes në marrëdhënie me të tjerët, ku bën pyetje të tipit që a jam mjaftueshëm për njerëzit që kam rreth rrotull, apo jap mjaftueshëm, dhe nëse po jap mjaftueshëm apo marr mjaftueshëm, se mendoj që dhe shpirti më i mirë vjen moment që lodhet duke dhënë shumë. Të gjithë kemi ato periudhat kur ndihemi të pasigurt midis njerëzve që na rrethojnë. Për këtë shfaqje, koreografi thotë se është punuar deri në detaje. Unë lozë shumë me imazhe, që të thotë nuk është se baletet e mija kanë një histori brënda, pa tjetër historinë e kanë, po publiku duhet kuptojë dhe duhet kryojë vetë. Unë i ngullë këmë gjithmonë që duhet me dhonë imazhe, dhe nëse publiku në basë shfaqjes fillon dhe kryon që çfarë ka dashë thojë koreografi, aty është piksynime dhe arritja ime. Baleti ve zbulimi që ndryshmërisë dhe fuqisë transformuese të dashurisë për veten, do të vi për publikun për dy net me radhë në Teatrin e Operas dhe Baletit.